Të dielën në emisionin Familia Jon do të flasim për sëmundjet akute dhe ato kronike të veshkëve me urologun doktor Tun Përvorfi. Ka pezmatimit veshkëve ose nefrite kronike që lidhen ose me diabet ose pa diabet dhe me kohat të qojnë edhe dhe me insuficiencë renale ose mos funksionin veshkëve që pacienti një dit eventualisht mund duhet të nështrojë dializës. Gazetari Shëndret Lumi na sjell studimet e fundit rreth këtyre sëmundjeve. Erida Blini me mamin na mësojnë se si të punojmë kafsh nga mbajtësit e vezëve. Në kuzhinë gatuajmë risotto me karkaleca. Takohemi të dielën në ora 17 në Kanal 10. Familia Jon mundësohet nga Mobileria Graniti, Besa Farm dhe Qumshti Vita.